Por gjithmonë njeriu niset mbi parimet e të shërbyerit të komunitetit për mirë. Un duke vlerësuar veten time që kam qenë një zyrtar korrekt në ushtrimin e detyrave që më ka ngarkuar shteti në të gjitha periudhat, pavarësisht se kush ka qenë në qeveri, mendoja që vërtet do ta marr për krahjen e komunitetit. Pritshmëria ishte shumë e madhe, të realisht në takimet e para më kanë respektuar dhe u krijuar një bindje, madje te Partia Socialiste vlonte, që po na dëmton shumë kandidati Shëmsi Prenqi. Duke parë këtë, filluan muajt e fundit filluan të sulmonin. Madje sollën një kandidat nga Dibra, të sforcuar, të investuar me rekomandime të çuditshme, jo për të shërbyer Partisë Socialiste, por për të dëmtuar kandidatin Shëmsi Prenqi. Në atë kohë më ka ardhur keq për ardhjen e bashkë, sepse unë kisha shkuar 3 muaj para, ndërsa kandidati i Partisë Socialiste erdhi muajin e fundit, në orët e fundit të mbylljes së listave. Çka do të thotë që ishte sinim vetvete si rezultati disa sondazheve që kishte shumë sakta Partia Socialiste, dhe unë do përboja një rrezik për të mos u përmbushur objektivi i Partisë Socialiste për të marrë 8 numra kandidatësh, ku i teti ishte kryeministri i Shqipërisë. Po. Në fakt përbënte rrezik. Angazhimi im në kandidimin në një komunitet ku 16.000 votues ishin nga Dibra vetëm në njësinë administrative të Sukthit, ku unë dhe kisha bazën e fushatës elektorale dhe në Shijak, atje ku angazhimi i Jurgis Qyrbes ishte maksimal. Çfarë ka bërë Qyrbe? Çuditërisht, ndërkohë që ne prisnim të merrim një numër shumë të konsideruar votash dhe realisht ishin të pritshme, Partia Socialiste e kishte vlerësuar këtë me gjitha grupet e strukturuara, me drejtuesin politik Adi Qela dhe Vangjush Dako, të cilët filluan që nga Qafzotaj, duke trajtuar si rrezik për Partinë Socialiste të kandidatit Shëmsi Prenqi. Këtë vinin dhe ma thonin dibranët të cilët merrin pjesë në takimet e Partisë Socialiste. Dhe më së shumti që u vërtetua javën e fundit, nga data 17, mbajmen si sot, ku ne na ndërpren të drejtën për të futur në zonë. Policia na bën të blokat të gjitha grupeve të fushatës që kisha ngritur unë. Kjo për faktin se duke justifikuar gjendjen e koronavirusit, po, të pandemisë. Ndërkohë që grupet patronazhe të deputetëve të Partisë Socialiste, të shoqëruar me grupe kriminale, lejoheshin të rrinin gjithë natën duke trokitur der më der dhe duke u quar zarfet. Pra kjo bëhet fjalë për data 17-24, dita që do vinte data 25 të zgjedhë. Absolutisht po, në kryet operacionit, nuk bëhet fjalë kjo. Dhe madje ne ja patëm bërë të ditur shtabeve tona elektorale, drejtuesve politik të shtabeve tona elektorale, dhe ja patëm bërë me dije edhe organizmave ndërkombëtar që monitoronin zgjedhjet në Shqipëri. Duke ju vënë në dispozicion edhe dokumenta kokforte, ne kemi patur disa raste ku kryefamiliarë na sollën zarfet me paratë të cilat ishin mbështjellura me letrën në të cilën për rindërtimin e shtëpisë të dëmtuar nga tërmeti, ku paratë përveç zarfit ishin të mbështjellur me letrën format tip për të votuar Partisë Socialiste. Voto numërin 12, voto numërin 8. Okay. Pra, i përkiste Partisë Socialiste dhe numërin 8 kryeministri. Çka do të thotë që kjo ishte një skem e organizuar, jo nga Qyrbja, nga drejtuesit politik të Partisë Socialiste për të sulmuar. Po Qyrbja çfarë lidhje ka këtu? Ai ishte deputeti i zonës, ishte kandidati që kishte në patronazh Shijakun dhe Sukthin. Okay. Pra ishte drejt për drejt në zonë, ashtu si që ishte Raman Raja në rajonin e Fushkrujës, Niklës, Tapizën, po, ku kishte komunitet me shumicë nga Dibra, me të cilët unë dëmanë. Të njëtën gjë bënd të grupi i Lefterkokës, në zonën e Gjavzotajt, në zonën e Kenetës, në zonën e Porto Romanos, pra të gjitha këto zona ku me të vërtet kishin të ardhur nga zona e Veriut, ku unë kisha influencen më të madhe, edhe për shkakt karierës time, sepse unë kisha punuar shef komisariati në Tropoj, në Kukës,
Veti isha nga Dibra, kisha përkraje maksimale për gjithë zonat. Jo për ta ndarë elektoratin, po për ta përfaqësuar densisht mbi bazën e besueshmërisë dhe seriozitetit që unë ju kisha shërbyer kur kisha qenë punonjës i shtetit. Rikthehemi tek roli tek fenomeni. Tani kthehemi te fenomeni. Tek Hajri, si është historia e Hajrit? Po. Dihi që Qyrbja me të vërtetë kishte një post në administratën e po, përpara se të bëhej deputet. Përpara se të bëhej kandidat për deputet. Po. I cili dihi me 10 e qindra raste që kishte abuzuar me pronat, duke bivendosur pronat e shtetasve shqiptar. Por në mënyrë të veçantë, duke abuzuar drejt për së drejti edhe brenda një dite, gjë të cilën udhëheqësi politik i Partisë Demokratike, e pikasi, e bëri publike, dhe e denoncoi dhe realisht. Denoncimi i zotit Paloka. Kjo ka qenë zanafilla, por Qyrbja nuk është në burg për këtë. Jo, kjo është për atë që komunikua akuza po. Për atë u nis, por Qyrbja pastaj kur u fut në labirintet e hetimit të spakut, u vërtetua madje edhe nga materialet që sollën partnerët, që Qyrbja aktivitetin kriminal e kishte nisur herët, dhe Qyrbja kandidat për deputet nuk kishte ardhur nga Partia Socialiste. Kishte ardhur nga grupet e strukturuara, të cilët ja kishin vendos kusht kryeministrit Shqipërisë për të përfaqësuar me Qyrbën. Kjo do të shikohet nëse Spaku vërtet do të thellohet të krimi. Sepse këtu duhet ndalem pak tek thellimi, më që përmendët, sepse në njoftim thuhet që Gjurgjis Qyrbja ka marrë informacione për operacione policie, por ende nuk dihet nga kush, pra po vijojnë hetimet nga personat pa identifikuar, cilët kanë informuar. Bashkëpunimin me botën e krimit e kishte që kur ishte drejtor, jo vetëm mas ia vë deputet. Nga struktura shtetërore, sepse Qyrbën e ka njoftuar dikush nga policia. Kishte lidhje me drejtorët e policisë. Po absolutisht po. Kishte që kur ishte drejtori i hipotekës. Pra, në këtë kontekst, Qyrbja ju ka shërbyer grupet kriminale dhe grupet kriminale i kishin marrë përsipër se do ishte me patjetër kandidat brenda numrit 7 të kualifikimit të Partisë Socialiste. Pra, kjo tregon më së miri dhe Spaku tashmë e ka të qartë se kush e ka kandiduar Qyrbjen dhe kandidimi nuk e ka bënë nëpërmjet jush, as nëpërmjet meje. E ka bërë nëpërmjet Kryetarit Partisë Socialiste, Kryeministrit të Republikës Shqipërisë. Fatkeqësisht që ne duhet ta pranojmë se e kemi kryeministër, po një kryeministër që ka drejtuar kretë veprimtarinë kriminale, inkriminimin e Partisë Socialiste me sektin Rilindja, nën petkun e Rilindjes në Partisë Socialiste kanë depërtuar kryesisht bota e krimit, sepse për një pjesë socialistësh të cilët i kemi njohur prej të paktën 34 vitësh, duke filluar nga Tropoja në Sarandë, ku unë kam shërbyer, kam konsiderata shumë të larta. Unë nuk mund të shaj, për shembull, Namik Doklën. Nuk mund të shaj profesorin Servet Plumi. Po unë mund të shaj dhe mund të kritikoj dhe mund të akuzoj mbesën e Servet Plumit, ish ministren e mbrojtjes dhe ministren e jashtme Olta Gjaçka, e cila ka abuzuar tërsisht me fondet e ushtrisë, me pronat e ushtrisë, ka abuzuar me funksionin, me gjithçka. Dhe deri në investitore strategjike në Bregdet. Pra ndani Partisë Socialiste? Absolutisht po. Okay. Në mënyrë kategorikë, unë mund të rëndis pa fund njerëz me shumë vlera në Partinë Socialiste, që janë edhe aktualisht pjesë e grupit parlamentar. Ne du t'jemi shumë serioz. Partia Socialiste është një thesar i shtetit shqiptar në kuptimin e mirë të fjales, sepse është një parti politike që ka qeverisur në 34 vite më së shumti ka qeverisur. Por i kthehemi tek historia e Qyrbjes. Shkojmë tek Qyrbja. Si ka shtrehuar të Hajrin nga informacionet që ti ke? Jo ato politike, flas ato nga burimet e tua në polici. Si është historia? Krimi i rëmbimit të Jani Prengës, po. Të Jani Prengës është një nga krimet më të rënda që ka ndodhur në Shqipëri. Duhet ta pranojmë. Më të rëndët? Ndër më të rëndat. Që thoni, okay, se 34 vite keni shumë karrierën policisë dhe e klasifikoni të si nga më të rëndët? Ndër më të rëndat. Shiko, ekzekutimi i Vajdin Lames në ashensor, një ish oficer i lartë policisë shtetit. Rëmbimi dhe vrasja e Jani Prengës deri në humbjen e gjurmëve. Edhe sot nuk dihet ku është. Rëmbimi, vrasja dhe zhdukja
e mbretit të lojrave të fatit. Pasi kishte patur një kone, edhe vrasje thoni ju? Rëmbime, thotë rëmbime, vrasje është duke se. Do të për un nuk e kam pranuar për sa kohë nuk kemi një kufom në pikpamje profesionale. Pre. Por fakti që nuk bëhet i gjallë dhe kjo ka ardhur pas një përplasje dhe komunikimi me kryeministrin aktual ku i thot ta dim targën e makinës. Të gjitha këto do të thotë që kanë mbështetje shtetërore. Këto janë krime të rënda, të cilat nuk mund bëhen pa patur mbështetjen e shtetit. Dhe fakti që sot del gjatë hetimit, ka dhe shumë gjëra tjera. Në SPAK ka gjëra shumë të rënda. Dhe po do thellohen në hetimin e çështjes së Qyrbes, do dalin shumë të implikuar nga zyrtar shumë të lartë shtetit, përfshi ministra, deputet, dhe zyrtar shumë të lartë. Shiko, unë nuk du të abuzoj me emra, unë i thash disa emra, njerëzit që mund t'jenë më së shumti në komunikimet me Skaj dhe Ekroqat, unë t'i përmenda drejtusit politik të qarkut Durrësit, që janë që absolutisht në mënyrë kategorike unë t'a përmenda, unë e përmend, edhe pse për një, me një pjesë prej tyre kam pasur kontakte gjatë fushatës. Me Skaj edhe ju? Jo, unë kam pasur kontakte të drejtë për drejta. Pra, ju thoni që këta personaje që janë drejtuese politikë, që janë... Po, absolutisht. Këto, ti themi, kush janë? Bazën e mbështetjes. Kam pasur kontakte në Skaj? Bazën e mbështetjes. Kam përdorur vetë Skajin? Po. Bazën e mbështetjes e kanë patur te grupet e strukturuar kriminale të qarkut të Durrësit. Dhe ata vinin bast për rezultatin që do vendosi. Nuk është e rastësishme që ishte kalkuluar që mandati do të humbi për 45 vota. Ne këtë debate kemi patur dhe në momentet e numërimit të votave në Pallatin e Sportit në Durrës, me disa nga drejtuesit politik. Edhe unë va kisha thënë në sy, va kam thënë atëherë, e kam thënë publikisht edhe në studiot e televizionit Euronews, që eksponentët e botës së krimit brenda Partisë Socialiste, që do marrin mandatin e deputetit në Durrës, nuk do ta përfundojnë mandatin. E kam thënë, jo vetëm në një studio, e kam thënë në disa studia. Kjo është i vetëm eksponenti i botës krimit në Durrës? Jo, në mënyrë kategorike, kjo është më i vogli. Qyrbja është më i vogli. Kush është e tjetër nga Elis? Ta thash, drejtimin politik, edhe kur është përjashtuar nga, edhe ka dhënë dorëheqje, drejtimin politik ndurë se ka bërë Vangjush Daku. Vangjush Daku, në dinin të uaj, ka pasur Skaj ETC? Absolutisht, koha do të vërtetoj që është një ndër kampionet e komunikimit. Vetë aji apo të mesë tjerëve? Aji dhe njerëzit e ty. Jo vetëm, mos të abuzojmë, me Skaj dhe Ekroqat. Po në të gjitha kontaktet me telefon, dhe në të gjitha takimet në grupë, a i e kam bajtur, dhe a i ka ushqyër, dhe a i u ka dalë për Zot, dhe a i ka frimzuar që të mbështesin Partinë Socialiste, sepse do jenë të mbrojtur. Sot, unë nuk ndjehem mirë që njerëzit janë viktima të garancisë që u ka dhanë Kryeministri Shqipërisë dhe Kryetari Partisë Socialiste.